Është mbajtur në Tetov panairi i karierës Expo 2014 në organizim të këndit Amerikan dhe ambasadës Amerikës në Shkup. Në këtë panair të gjithë interesuarit kanë pasur mundësi që të marrin informacione për punë praktike apo punësime të pjesëmarrësit të cilët kanë pasur të vendosur atenda për informacione. Për poshtë kësaj, ata janë trajnuar se si të shkruhet CV dhe letër motivimi, aftësimi për intervistim, aftësim për punësim e të tjerë. Sot organizojmë panairin e karierës, i cili ka për qëllim që të shërbejë si ulëlidhëse në mes të interesuarve për punë praktike dhe punësim dhe kompanive dhe shoqatave, si organizatave që ofrojnë mundësi konkrete për punësim ose për zhvillim të praktikës profesionale. Në të njëjtën kohë, në kuadër të këtij panairi dhe këtij organizimi, kemi paraparë edhe 4 punëtori apo prezantime, të cilat mbahen në temat si përgatitja e CV-s dhe letrës motivimit, përgatitja për intervistë, përgatitja për zhvillim të praktikës profesionale e kështu me radhë. Ndërsa të pranishmit të cilët kanë pasur të vendosur tenda, janë shprehur se të gjithë ata që kanë interesim mund të aplikojnë për punë praktike dhe më pas nëse shfaqen të suksesshëm, mund të fillojnë edhe me punë të rregullt. Jemi në panairin e karierës, Karriere Expo 2014 tonë Tetov, për të prezantuar mundësitë e punës praktike në portalin Tetovani, ku të rinj ambicios që kanë që dinë të shkruajnë, kanë dëshirë të shkruajnë, mund të regjistrojnë për punë praktike në portalin Tetovani. Dhe në qëfë se të regon të sukses, që me ta mund të ngellin edhe në pun të më të tjeshme. Këndi Amerikan ofron internship program i cili bëhet gjdo muj, gjdo antar mund të të marrë dhe mu antarësu për mu njoftu ma shumë me të dhonora me se si funksionon këndi Amerikan atë Tetov, njoftohemi me më shumë me bibliotekën, me si formohet një kalendar, do me thonë se gjdo muj bëhet kalendar i ri, bëhen programe, do me thonë që, ose eventet që bëhen gjdo muaj, edhe njoftohen ma shumë me të dhonurat, me eventet, me dizajnin e eventave, do me thonë që kam bëhen. Ne kemi edhe faqen tonë zyrtare në Facebook, American Corner Tetova, për gjdo program i cilin bëhet, e kemi e shpallim në internet, në Facebook, do me thonë kemi edhe Conversation Hour, i cili bëhet gjdo të martë për orës 6, dheri ora 7, vinë edhe pjesë kur volunteer për Amerikës, do me thonë që mbajnë ligjërata, na njoftojnë ma shumë jetën në Amerikë edhe bëjmë krahasime mes Tetovës dhe Amerikës. Po ashtu në këtë panair me tent ka qenë edhe televizioni Koha, ku vizitorët kanë pasur mundësi të njihen me punën e televizionit dhe mundësinë angazhimit për punë praktike.